Titujt kryesor të gazetës 77 News, e përditshme informative, botues partia Lëvizja Shqipëria e Re, e martë 28 maj 2013. Edmond Vlashaj, për kujdesja sociale dhe solidariteti për moshën e tret, është treguesi për gjejshmërisë së çdo shoqërie. Mendimi pozitiv, bëni gjithçka për të arritur atje ku doni. Në faqen 2 në rubrikën Fokusi Politik i Javës, Edmond Vlashaj, për kujdesa sociale dhe solidariteti për moshën e tret, është treguesi për gjejshmërisë së çdo shoqërie. Në faqen 3 në rubrikën Aktualitet, Partia e Lëvizja Shqipëria e Re, propozime të tjera për fuqizimin e shtetit shqiptar, po në këtë faqe, kategoritë që s'do të paguajnë për shërbimet në spitale. Në faqen 4 në rubrikën Politik, as majtas dhe as djathtas, por vetëm drejt, votoni Partinë Lëvizja Shqipëria e Re, votoni numrin 56. Mysafir në mjediset e Unionit të Liderëve Shqiptar. Në faqen 5 në rubrikën Drejtësi dhe Solidaritet, Recep Ismaili, ka 22 vjetë që bashkia nuk më zgjidh problemin e pronësisë. Në faqen 6 në rubrikën Ide, çifti Ronaldo dhe Evisa Karica viziton Unionin e Sipërmarrësve Shqiptar. Një tjetër shkrim në këtë faqe, kripa e prodhuar nga lotët e njerëzve. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, Davutoglu, Turqia perandorit diplomatike në 5 kontinentet. Një tjetër shkrim në këtë faqe, ringritja e një superfuqie. Në faqen 8 në rubrikën Drejtësi dhe Zhvillim, liderit e rinj të partisë Lëvizja Shqipëria e Re, takim trajnues me përfaqësues të PDZ-s së Erdoganit. Një tjetër shkrim në këtë faqe, takimi me miqtë të rinj në Multimedia 77. Ishin këto titujt kryesor të gazetës 77 News.